Danimarka tha se do të rrisë dëshmërinë e saj ushtarake duke dërguar edhe dy avion të tjerë ushtarak në një ishull në detin Baltik për shkak të presionit të papranueshëm rus mbi Ukrainën. Komanda qendrore e mbrojtjes në Danimark tha se do të përgatiste një batalion luftimi me 700 deri në 800 ushtar që do të jenë të gatshëm të ndërhyjnë dhe të ndihmojnë në operacionet e NATO-s nga 1 deri në 5 ditë. Ne po forcojmë kapacitetet tona ushtarake në mënyrë që të jemi në gjendje të reagojmë më shpejt nëse situata do ta kërkojë këtë, tha shefi i mbrojtjes Fleming Landfair në një deklaratë përshtyp. Ai tha se kërcënimi aktual mbi Danimarkën nuk është rritur sidoqoftë. Danimarka po ashtu do të përgatisë një fregat për detyra si monitorimi i shtuar i ujrave daneze, si edhe planifikon të dërgojë dy avion ushtarak F-16 në ishullin danez të Bornholmit në detin Baltik në të ardhmen e afërt.